μιλάει, μόνο να σε σχίσει καθού μιλάει. Shpreha jote se kam çka me thonë, e s'kam çka me thonë, nuk të lejohet si kryesues i kësaj seance parlamentare. Banu ma serioz, sepse edhe dje ke bërë disa gabime, po ti kam folë për shkak të moshës. Banu ma serioz kur e heq seancën dhe mos më detyro që me bojkotu këtë seancë dhe mos bëhet këto sikur od me kona i farode primitive. Po është parlament dhe dje kam thonë para gazetarve, ata të cilët u vonun dje për kolegët e mi të partive të mia kanë menu që po vinë fushë të futbolit e jo në parlament më bohor para kore diplomatik botënor edhe para qytetarve të dyta, e dyta, i dashur Glauk, po të thamë si mik, si shok, mos e përdorni gjuhën e fushatës këto dhe me para gjyku formimin e qeverisë se me kanë do të abani qeverinë, a do të abani me LDK-n, a do të abani me minoritetet, sepse nuk ka kur fat marveshje është para plake. Qështë i banë profesorit ndërum, Abdullah Otet, si rje, që mos të thotë që kadrive cili u dorëzu, sepse i notët balkanike këtu janë shumë të mbaja, dhe i pej dorëzimit kalon që në dorëzim e thotë hajde që pekomë në Kosovë në nuk dhe dorëzona. Dhe fundit, të ndërtojmë temelin, temeli ashtë të kryojmë udhëheqësinë e parlamentit, të zgjidhim kryetarin dhe kryesinë. Zgjidhim... A dhe zhja të futem të preni. Milajmë, nuk, milajmë.